Natën e sotme do të mbahet prime një radhës i spektaklit të njohur Big Brother VIP Albania, dhe ndjekësit janë shumë kurioz për zhvillimet që do të ndodhin. Ky episod pritet të sjellë momente të reja tensioni dhe emocioni, ndërsa banorët do të përballen me sfida të ndryshme dhe mund të ketë ndryshime në dinamikat e brendshme të shtëpisë. Spektakli ka mbajtur gjithmonë vëmendjen e publikut me ngjarje surprizë dhe momente të paparashikuara. Po ashtu, janë pritur edhe reagime të forta dhe mundësi për zhvillime të reja që mund të ndikojnë në marrëdhëniet dhe rivalitetet brenda shtëpisë. Fituesi i BBA5, Arber Zeka, ka ngritur pikpyetje rreth këtij prime të. Ai ka publikuar një shkrim në Insta Story, duke shkruar: "Sonte në BBVA hyn, se çka do të ndodh mbetet ta zbulojmë sot."